Ready for adventure? Mirëmëngjes të gjithëve, unë jam Gysi dhe aktualisht jemi rrugës për hiking tek Mali Gampit 1620 metra mbi nivelin e derit. Edhe kemi zgjedhur jemi ndarë në dy grupe, grupi aventurier që jemi ne bashkë me gocat edhe grupi tjetër që do bëjë rrugën e cila përshkohet nga një distancë që është mesisht e përshkueshme, por është çdo lloj kategorie. Bienvenue à Tirana, nous sommes perdus dans une petite rue, mais vous pouvez les voir, c'est très joli, avec le petit fleuve, la montagne, et aujourd'hui, heureusement, nous avons une journée ensoleillée, en direct de Tirana, Mirupashi. E, po lindë në edhe më sënë? Gjarëpër? Prit, prit! Gjini! Krokodil! Flutur! Miz! Blet! Miz e vogë, milingon! Gërta!